lëndzimi prej vushtris. Po si e lull, aje mirë. Mirë, jo. Si ke kalu? Mirë, mirë, jo. Ja, që herë të dalë më nxes, herë të dalë mramje, barova. Aty në mramje për ju thonë mirë më nxes, juve të më nxes. Mirë mrama, du një njëzë vish mirë dita, me thonë, burë, pa vëse. Bile dhe shka mirë të thonë. Ose me thonë të në gjatë jeta, a jeni asjeni. Si ka luta. Lull, që të cilë problemi? Problemi është, une, e thonën e këmë doganu një kërë. Okej. Okay. E kom pagu dogonën. Okej. Okay. E kom pagu sigurisht me homologime të gjitha. Okej. Okay. Prej tonës, derisa da pet mëngjes kesh, edhe nuk po dalin shënimet e mia, jo vetëm mia, po janë edhe një 3-4 aty që po shkojmë e po këshyrëm. Jon kthyn Mitrovica pet ku kom pagu dogonën. Edhe ai doganeri tha, nëse ai shpediteri që ka regullu këtë dokumentat, tha të na në regull, ja u këmë qëtë do mesajra këtynëve, atynëve, jo, kretë në regull është të na. Këtu në mështre po thujnë, nuk është dalë, nuk po dalin shënimet, në regull është, po s'po na dalin. Ta shumë s'po di që a me punë, që 3 dit jem të i hupën e të shku, gjdo orë të shku të këshyri, jo s'po bënë, jo s'pe qëtë shënimet, ja ne, ne. Apet, sot, që ashtë të kesh, ta shfajtorin du të me gjithë, edhe ju thash dje. Thash edhe sot po pres, nuk e gjojnë, du të me i thirë gazetarët edhe ata e gjojnë. Ok, të regom edhe njerë. Kur i ki kry procedurat? Procedurat i kum kry tonën. Tonën. Që i bje 3 dit apo 10 dit? Sot e 3 dit. A, sot është e 3 dit. A është domosdosh me medal brenda ditës të dhonët apo? Po normal, automatikisht, se une dje kur kesh në dogonë, thash mos nuk i ka ndalë pare që i kum paguhe. Okej. Okay. 3.700 euro i kum paguhe në dogonë. Okej. Okay. Edhe thash mos nuk i ndalë, tha jo, tha mos me ndalë pare, tha pare automatikisht të dalin, tha mos me ndalë pare, tha askirin, s'kun është me qitë për i dogonë. Tha jo, ndalë pare, krejtë tha në regull, tha po dikun s'po funksionon, që po dijon e interneti, kompjuteri. E dhe tash unë jem me të keq, unë që 3 dit jem të i hup, të nga mas që t'i kjeri, ato automatikisht ku duf keme dole, edhe s'ka ndohë, tha, ka ndohë, tha, aty këtu në i rast paka shumë, tha po u regullu, të na që 3 dit nuk përshtu regullu, jem një 3-4 vetë, na jem aty që po shkujem, po vesëm, po na këthejmë, ku që shumë. Tash unë dikullu në dabini, po arët janë pagu, pagesat i kam krejt që të me dëgon, me akciz, me kontrolim teknik, që homologim e sigurim e krejt i kam hazër veç, është punat e regjistrimit tash, me marrë livrezën në familjat. Okej, okay, e kuptova, do të provoj të thras drejt për drejt, adriatik stabilitetin, shojmë nëse ka ndonjë problem në sistem, me siguri është ndonjë problem në sistemin. Do t'i kërkoj që t'ka... Po du t'mo gjina i problem, zonë po hupi ku, në po gjim të hupi. Ti po thuje vet i 4 jose i 5 i qytetara, po që ka hëna e ke bërë pagesën, por nuk po t'figurën që e ke pagu doganën. Kjo është qështja me përmbyllë kështu në pikat shkurtra. Po, shenimet nuk për i dalin, nuk për i dalin këtu në vështrim, në qenë dhe të regjistrimit, që pagu doganën. E kuptova, falenderit shumë, do të provoj ta kem Adriatik Stabilesin pak më vonë, është zëvën si dogana, të Kosovës, shojmë se ka ndonjë problem me sistemin. Wow, çfarë këngësh. Dy fatosa ta? Tre fatosa e në këtë grup. Fatos Hoxha me sa di është pjesë e bendit. Fatos Berisha, Fatos Kryziu. Dhe orkestra mbanë në emrin e dy korikut. Kujto, deklarata dy korikut. Deklarata kushtetuese e dy kurrikut.
Gideriz dedim, gideriz. Mesela bir de